Përshëndetje mirëmbrëma, unë jam Arlind Disa, ju përshëndes nga special reporti ditës sotme. Në fakt, dita e sotme këtë rreqin vëmendjet veçantë sa i takon rrugtimit, nisjes së rrugtimit të kombëtare son të futbollit për eliminatorët europiane 2024, por këtë hapësirë informative do ta nisim me zhvillimet e politikës, pasi kolegji zgjedhor ka rrëzuar kërkesën e foltores për çregjistrimin e Partisë Demokratike si subjekt në këto zgjedhje, duke e lënë Partinë Demokratike logon dhe vulën e saj në dorën e Enkelej Dalibeajt. Berisha duhet provojë nëse do të ketë një shans në të ardhmen për të marrë në dorë PD-n, por për momentin ajo i mbetet Alibeajt. Kolegji kështu i ka qëndruar vendimit kasit. Kjo është hera e tretë që Berisha rrëzohet, me vetëm një fitore të vogël, atë që njihet si vendimi Zhukri. Kjo ishte mundësia e fundit e Berishës, dhe tani më kandidatat e foltores do të mund të regjistrohen në koalicionin Bashk Fitojmë. Ditën e sotme, palët shprehen argumentet e tyre për kërkesën drejtuar kolegjit. Përveç se në pritje të një vendimi nga kolegji zgjedhor, PD ishte dhe është në fakt vijon të jetë deri në mesnatë në orët e fundit para skadimit afatit për regjistrimin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të listave të kandidatëve për zgjedhjet lokale 14 maj. Deri tani raportohet se Selia Blu ka vetëm 15 kandidat të zyrtarizuar për kryetar bashkie, ndërta edhe Roland Bejko për Bashkinë e Tiranës, i cili çon 16 numrin total. Mori logon e Partisë Demokratike, por sërish demokratët i çon drejt foltores. Kreu i komanduar i PD-s Enkelej Dalibeaj i shmanget garës e 14 majt dhe në tre bashki të mëdha mbështet kandidatët e Berishës. Në listën e Durrësit, Elbasanit dhe Shkodrës, mes kandidatëve nuk do të jetë logoja e PD-s dhe demokratët do të kenë vetëm një opsion për të votuar. Kandidatët e Berishës të strehuar në logon e koalicionit me Ilir Metën, Vangjel Dulen dhe Nart Ndokën. Orët e pafundme të diskutimeve me të gjithë mbështetësit e tij, vetëm ia vështërsuan vendimin Alibeajt dhe ia rrudhën listën e tij të kandidatëve. I vetmi lajm i ri ishte kandidati për Bashkinë e Tiranës, Roland Bejko, që do të jetë përballë demokratit Belin Kolliçi dhe Erjon Veliaj nga Partia Socialiste. Lista Enkelej Dalibeajt, nëse nuk ndryshon deri në kohën limit për ta dorëzuar në KQZ, ka vetëm 16 kandidat për krye bashkiak. Të gjitha ata të propozuar gjatë muajve të fundit nga strukturat që e mbështesin atë. PD zyrtare do të ketë kandidat në Dibër, Korç, Lezhë, Fier dhe në disa bashki të vogla të tjera, si Dimali, Patosi, Poliçani, Librazhdi e të tjerë. Veriu i vendit aty ku demokratët pretendojnë për më shumë, i është lënë i lirë Sali Berishës dhe kandidatëve të tij të zyrtarizuar që në dhjetor. Logoja e Partisë Demokratike në ndrejtimin e Alibeajt do të synojë më shumë emra në këshillat bashkiak, një synim që e deklarojnë zakonisht partitë vogla. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pak përpara skadimit të afatit për regjistrimin e kandidatëve në zgjedhjet e 14 majit deklaron se do të rikthehet bëj fushat për Partinë Demokratike. Lulzim Basha akuzon Sali Berishën si shkaktarin e vetëm të përçarjes së PD-s për zgjedhjet e 14 majit. Zoti Basha, po hyrni të përçarë në zgjedhje. Jeni ju përgjegjës për humbjen e mundshme të PD-s? Përgjegjës është ai që ka përçarë PD-n. Ju kanë ndonjë rol Beajin? Skam asnjë koment tjetër për sot. Po bëni ju fushatat e Bashës për Skam asnjë koment tjetër për sot. Kontribuoni ju të fitoj PD-s në sotme, është bërë dhe publike dhe raporti auditit për sa i përket 500.000 euro që të akuzohen se Partia Demokratike ka marrë para ruse. Zoti Berisha tha që këto para nuk kanë hyrë dhas, nuk kanë dalë nga Partia Demokratike. Kujt është burimi? Do të keni marrë këto para? Të pyesi listën e të ftuar për një festë të familjare. Zoti Basha do të bëni fushat 14 maj? A do jeni aty në të gjithë zonë? Sigurisht që po. Në cilën zonë? Në gjithë Shqipërinë. Ati Partisë Demokratike për Tiranën thotë se bashkimi i Partisë Demokratike është i pamundur sa ko aty është Sali Berisha. Në studion e ABC News, Bejko shtoi se PD do të mbështes kandidatët e foltores në tre bashkit më dha të vendit. Në daljen e tij të parë publike si kandidat i PD-s për Bashkinë e Tiranës, Roland Bejko e cilësoi një garë të vështirë atë të 14 majt, për shkak edhe të situatës në PD. Do të ishte mirë që Partia Demokratike të mos ishte ndarë, sepse na gati-gati kemi të njëjtat ide,
natyrisht vizioni për Tiranën ndryshon tek secili. Ai nuk është thjesht personal, por është dhe çfarë përfaqëson, kë kanë mbrapa. Do shohim në fund kush do të ketë mbështetjen më të madhe, por sfida nuk është me zotin Kliçis, të cilin e respektoj, vjen keq që jemi në këtë lloj pozicionesh. Por sfida është me Rivalin. Dalja në PD-s me listë të pjesshme në zgjedhjet vendore, Bejko justifikon me sulmet të vazhdueshme që janë bërë nga pala tjetër. E ka vendosur Partia Demokratike në kushtet, në nivelet e ekzistencës. Edhe sikur të gjithë ishin bashkuar me Berishën, atëherë Partia Demokratike do të quajë eliminuar. Kandidatët janë zgjedhur në kushte anormale. Një pjesë e mirë e kandidatëve tan janë intimiduar dhe janë larguar, janë tërhequr. Këto janë zgjedhje lokale dhe në zgjedhje lokale jo detyrimisht figura duhet të jenë politike, mund të jenë ekspert shumë mirë të fushës, madje duhet të jenë mirë që të jenë menaxher shumë të mirë. Bejku tha se PD do të dalë me listë të plotë për këshillat bashkiak në 61 bashki, ndërsa në Durrës, Elbasan dhe Shkodër do të ketë klauzula për të mbështetur kandidatët e foltores. Nëse kandidatët e primareve do dalin të bëjnë thirrje mbështetësve të vet që të votojnë Partinë Demokratike, logon e Partisë Demokratike, dhe të mbështesin listën e këshilltarëve tan me qëllim që të marrin mbështetjen e antarëve të Partisë Demokratike. Ndryshe pastaj, natyrisht, kjo nuk është, ne nuk jemi në diktatorë, në diktaturë diktojmë votën e qytetarëve, por orientimi politik është ky. Sipas Roland Bejkos, bashkimi i PD-s mund të arrijet vetëm pa Berishën. Rikthehemi sërish në studio për të futur në hapësirën që ne i kushtojmë bisedave dhe intervistave në studio. Kam Brisida Gjikondin të pranishme këtu, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Plot zhvillime sot dhe i fundit ndërta ishte kolegji zgjedhor i cili, si të shprite në fakt në argumentin teknik që ishtë bërë ditët e fundit, lanë fuqi kasën dhe rëzon sërish Foltoren dhe Sali Berishën. Ju e prisnit një vendim të tilë? Pa tjetër që e prisja, sepse kolegji zgjedhor për më tepër që përbëhet nga një trup gjyqtarësh, të cilët e din shumë mirë që do bazohen vetëm në vendime gjykate dhe në prova ligjore. Përsa kohë, Sali Berisha se ka emrin asnjë nga aktet dhe dokumentacionet e Partisë Demokratike nuk mund pretendonte të ishte kryetar i Partisë Demokratike vetëm nga dëshira e tij ose nga intrigat e tij. Mund të ndodhte një ngjarje e tillë që Partia Demokratike zyrtare të mos regjistrohej, pra kolegji të plotësonte kërkesën e Berishës dhe Berisha të vijonte luftën e tij elektorale me Ilir Metën, pra sërish në listat e tij. Pra do të ishte imagjinueshme diçka e tillë? Nga Berisha mund të pritet gjithçka. Por për fat mirë, ende në Shqipëri funksionojnë institucionet zgjedhore, sepse dihet që janë tre shkallë të institucioneve zgjedhore. Dhe sot Bilis Berisha vazhdon të bënte sikur s'ka ndodhur asgjë, shpallte para pak ka shpallur kandidat për këshillat bashkiak të Peqinit. Don bën thirrje për rrëzimin e pushtetit etj etj. Don tjetër për Berishën, ai është në komoditetin e vet në informalitet. Por për fat kemi një kohë zgjedhor, kemi të shkruar të zezën mbi të bardh, që nuk ka ku të lëviz as Berisha, as ata që do donin të ndihmonin Berishën, pavarësisht se mund të jenë të infiltruar në struktura të ndryshme të shtetit shqiptar. PD-ja zyrtare deri më tani ka ofruar, pra po përdorim fjalën ofertë, tek votuesit 16 kandidat. Ndërta ka bërë përshtypje zoti Roland Bejko, cilin ne kemi patur të pranishëm në analiza dhe në biseda këtu në ABC News, si kandidat tashmë për kryeqytetin, për Tiranën. Është e pakët, pra ju bën përshtypje shifra e ulët për të shkuar në zgjedhje? Jo, unë nuk do, ma më pëlqejnë ku ka cilësi dhe ku ka ambicet qarta sa ku ka sasi, se do në tjetë vetëm për numër. Do në PD-ja zyrtare i ka shtrirë këmbët aj sa ka i organin. Më bëri përshtypje për mirë zgjedhja e Roland Bejkos për Tiranën, sepse unë e them shpesh që duhet kuraj edhe në kohë të zymta, edhe kur e di që ti nuk do fitosh, ti duhet ishtë da ndyshe e pare një ndryshimi mëndësie të një partije që duhet largohet nga berishizmi dhe të shkojë drejt demokracisë. Pavarësisht se zoti Bejko nuk hynë për të fituar Tiranën, ti jemi realist dhe jam e bindu që edhe ai vetë këtë gjë e di,
por duhen njerëzit kurajoz, të cilët japin shëmbullim personal në këtë rrugëtim që po bën Partia Demokratike drejt demokratizimit të saj dhe drejt linjës perëndimore dhe hapjes së saj në vizion, në mendësi dhe në kurajo. Janë ca momente që nuk mund të rinte në kryeqytetin e Shqipërisë Partia Demokratike Zyrtare pa ofruar një kandidaturë. Unë e them dhe rithem disa herë që më ka ardhur shumë keq që disa figura të Partisë Demokratike që janë vetëm me trup nga krau i Alibejt, si Tabaku, Çupi e tjerë, nuk kanë qenë dakord që të ketë një shpallë një kandidature. Çka është e shëmtuar sepse njeriu vjen një moment në jetë duhet të pozicionuar, ti nuk mund bash një këm andej, një këm këtej, pa tjetë që do pozicionohesh. Dhe ti nuk mund të rish gjoja me Alibejën, por ndërkohë të promovosh dhe të mbështetësh Këlliçin, që dhe si filozofi i përket një segmenti të Partisë Demokratike, që është ka rezultuar anti-atlantike, po flasë me kuptimin e frymës që udhëhiqet nga një nëngrata, një partie ose një rrymë konfliktuale, agresive dhe vllavrase. Ndaj e çmoi intelektualin Roland Beko pikërisht për këtë lloj mësimi që i jep Partisë Demokratike. Për mos t'u nënshtruar frymës së Berishës në atë parti. Për ta cituar, sepse sot ka qenë hapësira tona informative, është i pamundur bashkimi, thotë. Sa kohë tjetë sa li Berisha aty? Patjetër. Përsa ko është Berisha i cili është i pari që nuk kërkon të bashkohet Partia Demokratike. Më vjen shumë keq se ka njerëz që bëjnë sikur Berisha Gjoja ka qasen që të bashkohet me kraun Alibejt. Ai do kraun e Alibejt për ta infektuar me frymën e tij dhe për ta bërë atë krah anti-amerikan siç ka kraun e tij. Nuk e do ai kraun Alibejt për bashkimin e Partisë Demokratike. Nuk ka hallin fare të Partisë Demokratike ai, nuk ka fare hallin e shqiptarëve të djathtë që shikojnë këtë Partia Demokratike aspiratat e tyre. Halli i tij është kryekëput, halli i tij personal. Donë, ai po bën kurban të gjitha të forcë politike, totalisht tërësisht duke i dhënë nurin edhe fatin e tij. Nuk ka pikë dhëmsuria i për atë parti dhe nuk ka pikë vizioni për ta bashkuar. Blesat i intereson të jetë gjithkohës në një përçarje permanente, një konflikt permanent për të patur një armik për të legjitimuar problemet e veta. Socialistët thonë që gara është për vendin e dytë pra në këto zgjedhje. Çfarë llogarish mund bëhen? Pra duke marrë parasysh që vërtet mund të rezultojë kështu. Brenda opozitës. Gara është për vendin e dytë për kë? Për në rang rezultati, pra në rang performancë flasim se kush do të fitojë ose sa bashki do të fitohen nga fryma politike brenda opozitës, që ka dy fraksione. Pra zoti Meta me Berishën shkojnë me listat për kandidat për kryetar bashkie me Partinë e Lirisë, pra koalicioni që kanë krijuar bashk, po ndërkohë edhe Partia Demokratike jep ofertën e saj në 16 bashki. Pra çfarë rezultati arrihet? Unë mendoj që opozita shqiptare ka kohë që është duke bërë një ceremoni funerali të gjatë të saj. Edhe kjo që përndodhin tani, edhe zgjedhjet lokale janë thjesht një hallk e këtij funerali, këtij gjumi letargjik që e ka zënë, ose si të populli gjumin e madh që e ka zënë opozita shqiptare. Është për të ardhur keq që ne pastaj kemi një majorancë si Partia Socialiste, e cila vazhdo merret me një kalk të ngordur si që opozita shqiptare, pasi ajo standartin duhet ta ketë me vlerat dhe me demokracinë, nuk duhet ta ketë më me atë forcë opozitare. Ndoshta sa i leverdis që të ketë atë forcë opozitare për ball, këtë grumbull personazhesh ose këtë grumbull rrymash, ku asaj intereson që të neutralizoj dhe mëkatet e saj, por nuk është ky realiteti. Realiteti është që të gjitha krahët e politikës shqiptare në qendër të vëmendjes tyre nuk kanë shqiptarin, nuk kanë interesat e shqiptarëve. Për këtë duhet të jemi realistë, edhe qytetet ose edhe vetë Shqipëria mund të ketë përmirësime në infrastrukturë, në shëndetësi, në shumë gjëra të tjera, por nuk ka investuar në gjën kryesore që është shqiptari, në rritjen e tij morale, kombëtare, në rritjen e tij shoqërore. Donë unë them disa herama, por përpiqet të bëjë një enë të bukur që quhet Shqipëri, po ena brenda është bosh. Ne e shohim dhe me veprat penale, me krimet, me situatën që është në Shqipëri që pak fare duhet për të parë se sa e brisht është shteti shqiptar përballë realitetit. Sot ndërkohë Lulzim Basha deklaron se do të jetë aktiv në fushat. Duke qenë se ju pyeta për rezultatin, çfarë mund të arrihet, pra potenciali që është tashmë në fushë betejë,
qoftë nga PD-ja zyrtare, po edhe në krahun përballë ku Berisha është me Metën. Basha, nëse angazhohet me PD-n zyrtare, çfarë sjell? Kemi një skemë shumë të qartë, s'është nevoja don as të bëjmë fantazi, as të bëjmë analiza. Dihet që krahu i shëndetshëm i Partisë Demokratike, militantët e përjetshëm të saj për 30 vjetësh, asnjëherë nuk e kanë dashur Ilir Metën, gjithmonë e kanë parë si miq të huaj. Dhe pavarësisht se idulli i tyre ose udhëheqësi i tyre i përhershëm Berisha është bashkuar me Metën, kjo do i bëjë që ata të stepen, sepse shpeshherë aleancat e Metës dhe Berishës ka bërë që shumë militantë të mbasin punët, sepse dihet që Meta është një personazh i pangopur në pushtet edhe në afera. Dhe dihet që kjo bën që të përjashtohen shumë militantë dhe shumë mbështetës Partisë Demokratike. Kurse në anën tjetër kemi Lulzim Bashën që është gjithsesi një krijesë jo e realizuar, nuk po them dështake, por një krijesë jo e realizuar e Berishës, i cili mendimi im do ishte më mirë që të vazhdonte të rrinte në hije, sepse nuk ka çfarë jap më politikës shqiptare. Ai pati yllin e tij për shumë vite, nuk arriti dot të bënte asgjë dhe nuk arriti dot të zvendçonte Berishën, nuk arriti dot të mundte berishizmin dhe të jepte nurin e vet Partisë Demokratike. Ndaj kjo e sotshme është më shumë një tek egoiste do e quaj që ja dhe unë, se s'besoj se Basha mund të tërheqë më njerëz. Dhe jo vetëm Basha, po mendoj që dhe Berisha dhe Meta nuk kanë çfarë japin më Shqipërisë. Pa i hyrë çfarë kanë bërë, çfarë s'kanë bërë, janë kuaj të lodhur, të mbaruar në këtë garë që quhet demokraci dhe në çuarin përpara të Shqipërisë. Don Basha u mendoj që më shumë e dëmton pjesën e krahut të Ali Bejës sesa e ndihmon. Mendimi im personal. Mund të jetë një llogari e tij për të shkuar drejt marrjes partisë, pra sigurisht që rruga në gjykatë dhe tek dyert e drejtësisë do të nisë pothuajse nga e para, por mund të jetë kjo një strategji për të rikthyer. Nuk e besoj, sepse ndjehet që dhe ke partia zyrtare demokratike e Ali Bejës ka përçarje, ka konflikte. Ne dim edhe për plasit që ndodhin në mbledhjet e tyre dhe nuk besoj që Basha është ai që i unifikon, i bashkon. Kam përshtypjen se prandaj thash që ylli i Bashës ka perënduar në atë parti. Ai përpiqet të jetë në piatë her pas here, të jap një intervistë dhe të hedhë në një shashk. Sidomos sot që doli kjo pjesa e parave ruse, që një grup ose një komision imaginar, ekstra ligjor, sepse nuk njihet ligjërisht një grup audit e një partie që është pa letra, sepse krahu i Berishës është pa letra. Dhe gjithçka, çdo letër që prodhon ajo dhe çdo komision që prodhon ai krah është nonsens, nuk është de facto de jure është pa vlerë. Dhe Basha është ngacmuar nga gazetarë dhe ka thënë që lekët që e Ruzve e Berisha të gjej ke listat e dasmave ose të sebeveve të veta. I din këta këto kode, sepse duke qenë që janë krijesa të njëri tjetrit, i din këto kode dhe i din sekretet e njëri tjetrit. Por gjithmonë këtu reduktohen, sepse këtu reduktohet Shqipëria dhe politika shqiptare, gjithmonë në presione të shëmtuara me kode të fsheta, me intriga, po kurse si në institucionet ligjzbatuese, ku shumë mirë Berisha në rast se do kishe pretendime për paret ruse, kishe shkuar në SPAK dhe kishe denoncuar Bashën. Jo më të gënje dhe thot që nuk gjetëm asnjë letër, po normal që së gjenë të asnjë letër për një fakt vetëm, që financat e Partisë Demokratike, ku janë letrat e fondeve që lëvizin nga rusët, i ka krahu i Bashës, i ka Ali Bejaj. Nuk ka asnjë letër financon zyrtarisht, Partia Demokratike është totalisht nën funksion të Ali Bejajt. Ai ka financat, ai ka vulën, ai ka gjitha. Nuk ka selin se ju morë me dhunë në tetianarin që shkoj. Edhe një audit i pretenduar do të ishte shumë i vështirë në kontekstin ku jemi. Por normal sepse s'kan asnjë akses as në banka, nën kush merret me ligjin e partive politike i di shumë mirë që Berisha është sa të drejta kemi ne këtu në studio, aq të drejta ka Berisha për të hyrë, për të patur akses ke llogaritë bankare të Partisë Demokratike asaj zyrtares. Ju falenderoj që ishit në studio. Faleminderit ju. Mirë, vjoj me lajmet në kuadër të fushatës dhe klimës fushatës elektorale në kampin tjetër. Tek socialistët, Erjon Veliaj ka prezentuar ekipin e tij për mandatin e ardhshëm në Kryetbashkisë Tiranës. Në listën e kandidatëve për Këshillin Bashkiak vihen re emra zëvendës ministrash si Rovena Kuko, Besart Kadia, apo emra juristësh të njohur dhe
përfaqësues të biznesit gjithashtu. Për herë të parë pjesë e Këshillit Bashkiak do të jenë edhe përfaqësues të komunitetit rom egjiptian. Veliaj deklaroi se në 14 maj pret që të fitojë 40 vende në kuvendin lokal. Ka shumë njerëz, sidomos ata që kandidojnë, të cilët e duan Bashkinë e Tiranës dhe argumenti për cilën e duan është se me këtë mund të rrëzojnë qeverinë. Ne nuk e duam Bashkinë e Tiranës për të rrëzuar qeverinë apo për të bërë konflikt apo për të prodhuar sherr, e duam që të bashkëpunojmë me qeverinë dhe prej këtij bashkëpunimi të prodhojmë rezultate në Tiranë. Prej këtyre bashkëfinancimeve të prodhojmë projekte në Tiranë. Prej kësaj harmonie Tiranës të shkojnë punët vaj. Të shohësh qeverisën si instrument për të shkatruar një qeverisje tjetër është besoj gafa më e rëndë që mund të ndodhi në politikë. Ndaj edhe për gjithë qytetarët, mesazhi ynë është ne kemi sot një listë e cila mishëron këtë bashkëpunim sikur mbërpara të qeverisë Republikës së Shqipërisë me Bashkinë e Tiranës. Kjo është arsyeja pse një pjesë të zëvendës ministrave, ministrat nuk lejohen të jenë në Këshill Bashkiak, një pjesë madhe të zëvendës ministrave do t'i kemi në Këshill Bashkiak, janë zëvendës disa zëvendës ministrë të brendshëm, zëvendës ministra të jashtëm, zëvendës ministra të sporteve, zëvendës ministra të ekonomisë, zëvendës ministra të infrastrukturës dhe të shëndetit dhe unë besoj që ky raport midis qeverisë qendrore dhe qeverisë lokale, do të mishërohet me praninë e shumë zëvendësministrave të rinj, të cilët do t'u japim një mundësi edhe në jetën parlamentare dhe në avokatinë e qytetit që të përfaqësojnë interesat e Tiranës. Shumë emra si Romina Kuko, Megi Fino, Julian Hodaj, Endri Hoxha, Antin Bonati, Violca Brau, Besart Kadia, Enio Civici dhe disa tjerë do t'i shkoni si antar të arqëm të Këshillit Bashkiak. Belind Këlliçi, kandidati i Foltores për Bashkinë e Tiranës në kryeqytet, bëri një premtim të madh në fundjavë, kur tha se nëse do të zgjidhet kryetar bashkie, do të ofrojë transportin urban falas për të gjithë qytetarët. Por sa i realizueshëm është ky premtim? ABC News ka bërë një përllogaritje dhe rezulton se bashkia duhet të shpenzojë 1/4 e buxhetit vetëm për këtë zë, ose e thënë ndryshe duhet të paguaj 8 milion lek të reja në ditë. Midis viteve 2005-2013, me Belind Këlliçin kryet bashkisë Tiranë, transporti publik për të gjithë qytetarët e Tiranës do të jetë falas. Por sa real është një premtim i tillë? Sipas të dhënave zyrtare të bashkisë, transporti publik urban në Tiranë përdoret mesatarisht nga rreth 200.000 persona në ditë, duke pasur një kosto prej 248 milion lekësh në një muaj, pra vetëm për të kompensuar biletat që paguajnë qytetarët, bashkia duhet të akordojë një fond prej 3 miliard lekësh në një vit, ndërkohë që për shpenzimet të tjera për transportin publik, bashkia e Tiranës parashikon 4.5 miliard lekë të tjera në buxhetin e vitit 2023. Në këtë mënyrë, nëse ky shërbim do të ofrojë falas, 7.5 miliard lek, ose rreth 26% nga 28.8 miliard lek që është buxheti total i bashkisë, do të shpenzojë vetëm për transportin publik. Kostoja do të transferohej më pas po tek qytetarët, e madje disa fish, edhe pse do të kishin falas biletën 40 lekë të urbanit, qytetarëve të Tiranës do të mungonin shërbime të tjera cilësore, pasi një pjesë të mirë të taksave dhe tarifave lokale që ata paguajnë për pushtetin vendor nuk do të shkonin për mirëmbajtjen apo investimet në shkolla e kopshte. Që prej vitit 2013, shërbimi i transportit publik urban kryhet nga 11 operator privat të cilët realizojnë shërbimi në 16 linja të ndryshme. Operatorët zotërojnë gjithsej një flot prej 311 mjetesh, ndërkohë që bashkia subvencionon të gjitha kategoritë në nevoj, si që janë personat me aftësi të kufizuar, personat me ndim ekonomike dhe studentët. Duke marë parasysh të gjitha këto, transporti publik falas nuk do të ofronte asnjë ndim reale për qytetarët në kushte të vështira ekonomike. Nga kjo përllogaritje, duket se premtimi i Belind Këlliçit është i ngjashëm me atë të Lulzim Bashës 12 vite më parë për ndërtimin e një tramvaji i cili mbeti veçse në deklaratat elektorale. Pesë deputetë të Kuvendit të Shqipërisë kanë dorëzuar mandatin pasi janë përfshirë në listat e kandidatëve për zgjedhjet lokale të 14 majit. Sot dorëzuan mandatin e deputetit 3 Liqvënës, socialistët Besian Ajazi dhe Benet Beci dhe gjithashtu deputeti i Partisë Demokratike Zef Hila. Ata do të garojnë për bashkitë e Gramshit, Shkodrës dhe Vaut Dejës. Disa ditë më parë kanë lënë mandatin e deputetit edhe dy demokratët e Foltores, Luciano Boçi
dhe Belind Këlliqi, të cilët pritet të jenë përkatësisht në garën e Elbasanit dhe të Tiranës. Kryeministri Edi Rama tha se qeveria ka një plan që të nxisë biznesin të rris pagat në sektorin privat. Kryeministri paralajmëroi sipërmarrjet se nuk do të marrin tendera nga qeveria nëse paguajnë punonjësit poshtë pagës minimale. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi se qeveria së shpejti do të nisë një skem për zbatimin e planit për rritjen e pagave. Natyrisht që qeveria në këtë sistem nuk vendos dot pagat. Ma dhe ka dhe një vendim gjykatës kushtetuese të viteve më parë që e ndalon qeverinë të vendosë paga referencë për çdo sektor. Por ama askush nuk e ndalon qeverinë që komarive të ndërtimit të thotë ju nuk merrni më leje ndërtimi, ju nuk pranoheni më në tendera në qoftë se keni punëtorë që paguhen nën një pagë caktuar. Për kryeministrin, emergjent është reagimi i qeverisë që vendi të mos humb fuqinë punëtore. E kemi dëgjuar prej kohësh që kemi vende pune po s'kemi specialist. Por sot kjo ka shkuar një hap më tutje. Nuk është më kemi vende pune po s'kemi specialist, po kemi vende pune dhe s'po kemi as punëtor. Pra s'po kemi as krah të thjesht pune. Dhe kjo kërkon një reagim dhe kjo kërkon një përgjigje të shpejtë. Në një takim me punonjësit e një fasonerie, Rama tha se do të marrë fund koha e shfrytëzimit të punonjësve. Kjo që ne po bëjmë dhe që do ta shoqërojmë me masa të tjera është pikërisht të vendosje një vendosje në krahun e punonjësve për të luftuar bashkë me sipërmarrësit e përgjegjshëm logjikën e shfrytëzimit. Nga rritja e pagës minimale në 40.000 lek nga 1 prilli, përfitojnë 290.000 punonjës në sektorin publik dhe privat. Kemi mbritur në fund të special reportit të ditës së sotme, përpara se të ndajemi si gjithnjë kujtoj dhe faqen tonë të internetit abcnews.al, aty do të gjenit përditësuar zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, gjithashtu mund të ndiqni edhe në radion ABC në frekuencën 105 FM, dhe paruar dhe rrjetet sociale Facebook apo Instagram. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshim.